Altin Dumani merë zyrtarisht drejtimin e prokurorisë së posaçme, premton luftën ashpër ndaj korrupsionit dhe çmontimin e krimit të organizuar. Opozita kundërshton me forcë amnistin fiskale, Berisha thot se qeveria po punon për grupet kriminale që duan të pastrojnë paranë në Shqipëri. NATO mund të ketë bazën e saj ushtarake në portin e ri tregtar në Durrës, Ministria e Mbrojtjes diskuton me aleancën për projektin dhe financimin e tij. Dy shqiptarë ekzekutohen në atentat mafioz në Athin, viktimat kanë precedent penal, të përfshirë në trafik droge, gjobvënie dhe grabitje. Ministri Kurti thot se KFOR do të heqë barikadat nga veriu i vendit, ata që duan destabilizimin e Kosovës do të dështojnë. Ora 19, mi mbroma. Ky është edicioni qendror i lajmeve në Vision Plus. Pas titujve do të shkojmë me radhë. Kreu i ri i prokurorisë së posaçme, Altin Dumani, premton se nuk do të kursej asnjë nga zyrtarët e çdo niveli që është përfshirë në korrupsion. Gjatë marrjes së detyrës nga paraardhësi, tia i tha se tashmë prokuroria e posaçme do të hyjë në një fazë të re të luftës ndaj krimit organizuar. Në ditën e parë të detyrës, kreu i ri i prokurorisë së posaçme Altin Dumani paralajmëroi shpërsimin e luftës kundër korrupsionit me përfshirjen në ndëshkim të çdo zyrtari të implikuar në afera dhe çmontimin e grupeve të krimit organizuar. Pas këtyre të vikteve, prokuroria e posaçme do të kalojë tashmë në një fazë tjetër, dhe që është ajo një lufte më agresive ndaj korrupsionit të zyrtarëve të çdo niveli si dhe krimit të organizuar. Tashmë kemi një prokurori e cila është në funksion të plot me përbërje Në përbërje të cilës jemi 17 prokuror, kemi tashmë byron kombëtare të hetimit funksionale. Gjithashtu kemi edhe diçka tjetër pozitive që kemi fituar eksperiencë në këto 3 vite. Inkurajoj dhe nxis secilin prej jush që gjithë së bashku, duke punuar në grup, si një skuadër e vetme, të demonstrojmë se jemi të aftë të procedojmë penalisht çdo shkelës ligji pavarësisht pozitës tij. Dumani falenderoi edhe paraardhësin e tij, duke e vënë theksin te vështirësitë me të cilat i është dashur të përballet gjatë drejtimit të SPAK. Ky besim i dhon më vonë që ta angazhohem maksimalisht në pasi një prokurorie sipas vizionit. Falenderoj kolegët e mi të nderuar për garimin dinjitos dhe i vlerësoj për vlerat që ata përfaqësojnë. Një falënderim i veçantë për zotin Kraja, i cili ka meritën e padiskutueshme në krijimin e një prokurorie funksionale. Për secilin prej nesh, ato 3 vite kanë qenë shumë të vështira, pasi na është dashur të përballemi me shumë sfida dhe vështirësi. Secili prej nesh ka patur kontributin e tij në rezultatet e prokurorisë së posaçme. Gjatë prezantimit të drejtuesit të prokurorisë së posaçme kundër korrupsionit dhe krimit organizuar, ishin të pranishëm edhe përfaqësues të OPDAT dhe të Bashkimit Evropian. Altin Dumani garoi përball dy kolegëve të tij, Edvin Kondilit dhe Adnan Xholit, dhe u zgjodh me votat e 5 anëtarëve të Këshillit të Lartë të Prokurorisë. Sali Berisha kundërshtoi edhe një herë nismën e qeverisë për amnistin fiskale. Ai tha se kryeministri Rama po i sfidon të gjithë duke punuar sipas tij për organizata kriminale që duan të pastrojnë para në Shqipëri. Partia Demokratike është kundër amnistisë fiskale, e cila për kryetarin e saj Sali Berisha krijon hapësirën për një proces gjykant të pastrimit parave. Gjatë një deklarate për mediat, lideri i opozitës Sali Berisha akuzoi kryeministrin Edi Rama se nëpërmjet amnistisë synon të kriminalizojë ekonominë shqiptare. Ai sfidon çdo shqiptar dhe mbar komunitetin ndërkombëtar me projektin e amnistisë fiskale, çka do të thotë një mbështetje e fuqishme e organizatave kriminale jo vetëm në Shqipëri, por në mbar botën. Në kushtet kur majoranca nuk i ka votat e nevojshme për ta miratuar këtë amnisti fiskale e penale, Berisha u bëri apel deputetëve të votojnë kundër saj. Çdo deputet që merr përsipër të votojë një akt të tillë kriminal, direkt apo indirekt, bëhet antar i një organizate kriminale që Europa se ka parë në njëherë.
Një ditë më parë, kryeministri Edi Rama deklaroi se pavarësisht kritikave të Shteteve të Bashkuara, Britanisë së Madhe e Bashkimit Evropian, qeveria do të miratojë amnistinë fiskale, pasi ajo u vjen në ndihmë të gjithë shqiptarëve që kanë punuar dhe kursyer para jashtë vendit. Qeveria e Shqipërisë po diskuton me NATO-n për vendosjen e një baze ushtarake në portin e ri tregtar të Durrësit. Ministri i Mbrojtjes pranoi se një pjesë e financimit mund të bëhet nga Alianca e Atlantikut të Veriut. Qeveria shqiptare është ende në diskutime me NATO-n për mundësinë e vendosjes e një baze ushtarake të saj në portin e ri tregtar që do të ndërtohet në Porto Romano. Interesimin të Vision Plus, ministri i Mbrojtjes Niko Peleshi ju përgjigj se ekziston mundësia e financimit nga Alianca Atlantikut të Veriut. Ne jemi duke u konsultuar me NATO-n, paralel me konsultimin për dizajnin sipas standardit, dhe këtë gjë ma premtoi dhe ma garantoi komandanti suprem i NATO-s, pra që do të atashoj burime njerëzore pranë përfaqësisë tonë aty, krahas konsultave, ne po punojmë edhe në pistat e tjera për financimin. Ka disa opsione financimi, natyrisht ka një burokraci që nuk shmanget dot, por ka hyrë tani në pikat e diskutimit dhe trajtimit nga strukturat e NATO-s edhe kjo mundësi financimi. Për emergjencat civile, Niko Peleshi tha se do të merret një kredi prej 30 milion eurosh. Me këto para, u shpreh ministri i Mbrojtjes do të blihen edhe 2000 ajrore, por pas sqaruar vlerën dhe modelin e tyre. Aktualisht në shërbim të emergjencave nga 7 helikopter, vetëm 2 prej tyre janë në funksion. Ka mjete ajrore, aeroplan, Canadair, të cilët janë edhe shumë të fuqishëm, por edhe shumë të shtrenjtë nga ana tjetër, dhe që nuk do të jetë pjesë e kësaj kredie, se një Canadair i fundit për shembull kushton 50 milionë euro. Por ama ka mjete të tjera, të cilat janë shumë herë më të lira, nuk mund të them shifra, brenda kësaj kredie ne mund të akomodojmë blerjen e këtyre dy mjeteve. Po ai qeveria vendosi që librat për nxënësit nga klasa e parë deri në të tretën do të jenë falas. Të tjerët deri në klasën e 9 do të vazhdojnë të jenë të detyruar t'i kthejnë ato. Rusia kërkon zyrtarisht ekstradimin e gruas 33 vjeçare, e cila kujtoi se tentoi të futej bashkë me dy shtetas të tjerë në ishuzinën e armëve në Gramsh, duke sulmuar madje edhe dy ushtar shqiptar. Ajo quhet Svetlana Timofeva. Pas arrestimit, prokuroria e Elbasanit e akuzoi gruan për veprimtarisë spionazhi, ndërsa ajo pretendoi se ishte thjesht një blogere. Një javë më parë, kërkesa e shtetit rus i mbriti Ministrisë së Drejtësisë, ndërkohë që ajo pritet të shqyrtohet nga gjykata e Elbasanit. Ndërkohë, tre të arrestuarit e kësaj ngjarje vjojnë të jenë në qeli në masën arrest me burg. Fokusi për sonte janë mjetet e rënda që prishin ndërtimet paleje, të cilat kanë nisur që në mëngjes shembjen e pallatit tek rruga Myslim Keta në Tiranë. Këtë herë nuk është fjala për ndërtime paleje. Familjet e mbetur aty u detyruan të lënë shtëpitë duke ndërprerë rezistencën disa ditore. Gjykata i dha të drejtë bashkisë, e cila kërkoi prishjen e objektit që ishte klasifikuar i pabanueshëm për arsye të tërmetit. Tre vite pas tërmetit të nëntorit 2019, ky pallat në rrugën Myslim Keta në njësi numër 4 në kryeqytet u shem nga Inspektorati Kombëtar i Mbrojtjes së Territorit. Në vitin 2020, Instituti i Ndërtimit e kishte shpallur të pabanueshëm. Në ndërtesë jetoni 90 familje dhe Bashkia e Tiranës ka dhënë zgjidhje duke i strehuar në pallatet e reja të ndërtuara në lagjën 5 Maj. 30 familje kanë pranuar këtë zgjidhje, ndërsa 16 nuk e kanë firmosur akt marrëveshjen. Dy ditë më parë është bërë ndërprerje e ujit dhe energjisë elektrike duke i lajmëruar për prishjen e pallatit. Por rezistenca bëri që ata të dilnin nga banesat që në orët e para të mëngjesit, të kësaj të hëne dhe IKMT nisi shembjen papritur të jepej vendimi gjykatës. Brase kanë që mëngjesi i prishën. Ne që na rrethuan kështu me policia e Salinit të vinim në shpitona. Kemi e dalë me robat e trupit. Unë kam për shumë 3 plus 1, kam 150 metra katror, më dha 20 metra katror. Kia s'ka pun me ne, sepse ne ishim pronë private, e kemi privatizuar, e kemi rivlerësuar, banesën, e jemi me tokë, të pronar të tokës, s'ke qa pra të bënë. Në 3 vjetë ala ty bashka, asë në gjithë, asë tërmeti asë gjithë. Qartë put unë palatëri, ja e mora, qartë put. Unë i lash gjithë atje. Po jo, më jo. Por mos ju them edhe lek kam lënë brenda. Po kishim njoftuar para, por ne prisim mendimin sot është gjyqi. Prisim mendimin e gjyqit sot. Në orën 9 të gjysmës vendos vendos gjyqi. Dhe mas mendimin e gjyqit, pas po homnim. La prisim do dinë mos avash, po jo dil kështu. Disa prej tyre shprehen se bonusi i qirasë i ofruar nga bashkia është i pamjaftueshëm.
Me 180 lekë të shkojmë, me 180 që na ka dhënë bashkia. Ku të shkojmë? Jam veti katërt në shtëpi. Asnjë lloj marrveshje, çfarë? Çfarë marrveshje do bëni me ne ata? Na marrni shtëpi 8-5 maj pa letra. Gjykata e Tiranës rrëzoi kërkesën e Partisë Demokratike dhe i dha të drejtë bashkisë për prishjen e pallatit. Ndërkohë 28 familje të prekura nga tërmeti kanë marrë sot shtëpitë e reja në Baldushk të Tiranës. Kryeministri Rama siguroi se procesi nuk do të ndalet pavarësisht pengesave që sipas tij janë krijuar nga ajo që ai e quajti fushata e shpithjeve. Nga Baldushku, ku u përmbyll procesi i rindërtimit për 28 familjet e fundit të prekura nga tërmeti 26 nëntorit të vitit 2019, kryeministri Edi Rama theksoi se çdo qytetar do të marrë atë që i takon. Ai hodhi poshtë akuzat për familje që nuk kanë marrë asnjë ndihmë nga shteti dhe nënvizoi se për çdo shembje qytetarët do të përfitojnë bonus qeraje dhe shtëpi tërësisht falas. Më vjen keq që jemi vones në kombinat. Por nuk është një vones që ka ardhur rezultat as i mungesës vëmendjes, as i mungesës dëshirës dhe të vullnetit, por rezultat i pengesave të panumërta. Shpesh herë servire në për pasqyrat e gjysmën vërtetave, pamje familjesh që thuhet se janë braktisur, po i them nuk ka një familje të vetme, një. Të gjitha janë gënjeshtra. Si mund vazhdoj të jetoj në atë palatin që u shëmb këto ditë, dhe çfarë njerëz janë këta që ju dalin me demek në mbrojtje? Edhe kryebashkiaku i Tiranës Erjon Veliaj tha se projekti i rindërtimit nuk do të ndalë. Kishim një pallat në Tiranë, në 500 pallate që janë dëmtuar, që kemi ndërhyrë, në shumë banor që janë futur tashmë ke lagja 5 majt, i cili zgjodhi siç ka ndodhur rëndom, që të besonte një gënjeshtër të madhe, që qeveria do bëj gradacela, gradacela në Tufin, imagjinoni. Ata janë gjithë me vilan lals. Ata vinë çdo ditë në mëngjes, mbjellin helmin në Tiranë. Kemi verifikuar çdo banor. Shteti është i tyre, bashkia është e tyre. Si Rama ashtu edhe Veliaj nënvizuan se të gjitha familjet pavarësisht bindjeve të tyre politike do të strehohen në shtëpi të reja. Prej dy ditë shembja e pallatit në njësinë nr. 4 ka zënë mesin e debatit publik dhe në media. Do të bisedojmë me zotin Arbi Mazniku, nën kryetar i Bashkisë së Tiranës. Mbrëma, po u bëj pyetjet duke marr disa prej pretendimeve që kanë banorë dhe që i dëgjuam në informacionin në raportin e Vision Plusit. Pse nuk u prit vendimi i gjykatës? Pse filloi shembja më përpara se të jepej vendimi, thon disa. Atëherë vendimi i Këshillit Bashkiak për shembjen e objektit dhe më pas dhe leja për shembjen e objektit datojnë tashmë prej disa muajsh, që thotë nëse dikush kishte pas probleme administrative apo ligjore me proces, mund të kishte pasur gjithë kohën dhe gjithë këtyre muajve, 6 muaj, 7 muaj, që t'i drejtoj organeve përkatëse për atë vendim. Përse përket agendës tonë, neve morëm i vendim për prishjen, i cili është i vjetër, u lajmëruan banorët në kohë dhe u zbatuaj vendim në kohën që duhet zbatoj pasi çdo orë që kalonte dhe njerëz qëndrojnë atë objekt, jeta tyre për spari rrezikohet. Që do të thotë, nëse lart qoftë do të kishte një tërmet qoftë dhe me intensitet ulët dhe ai objekt do të dëmtoi dhe do të dëmtonte jetën e njerëzve, në atë moment përgjegjës do kishte gjithandaj. Ndaj dhe çdo orë që ai objekt nuk qëndron këmbë më, është një orë ku njerëzit që jetonin aty do të shërinë aty paligjshme apo të kundërligjshme janë më të sigurt. Disa banorëve thonë se bonusi i akorduar nga pushteti lokal, nga bashkia, është i pamjaftueshëm. Bonusi është i përputhshëm me atë që ka qenë qirat në Tiranë, në mësatarën e qirave në Tiranë, dhe me personalitet me atë çfarë ata mund banojnë. Duke pas parasysh cilësinë dhe llojin e banesave ku këta banorë shëndronin, është sigur që me bonusin e qiras që mund të merrin, mund të gjenin banas të ngjashme. Disa banor po pretendojnë se po kompensohen me sipërfaqe më të ulta se sa ato që kanë pasur. Një grua tha kanë patur 3 dhomë në kuzhinë, kanë marrë 40 metra, duke mos bërë verifikim sigurisht të shifrave, po pretendimi është që nuk marrin sipërfaqen korresponduese. Kemi të dyja rastet. Kemi raste me banor të cilët marrin sipërfaqe më të vogël, kemi dhe raste tjera me banor që marrin sipërfaqe më të madhe. Pasi ligji nuk parashikon të kompensoj banorët për objektin që është dëmtuar.
por ligji parashikon që banorët të cilët prej tërmetit kanë ngelur pa banesë, të kenë mundësi që në proporcion me madhësinë e familjes tyre, të marrë një banesë të re që është e përshtatshme për numrin e banorëve që ajo familje ka. Që do të kemi raste me banorë, me një familje që ishte 5 banorë, që jetonin në një apartament 1 plus 1, dhe ata kanë marrë tashmë një apartament të ri 3 plus 1. Si që kemi raste të tjera kur një person i vetëm apo 2 persona jetonin në një apartament 3 plus 1, atëherë këtyre është dhënë një apartament 1 plus 1. Pasi, banesat e reja nuk ndërtohen nga asgjë, janë objekte që pagohen nga taksa pagus shqiptar, nga taksa tuaja, nga taksa çdo qytetari, të cilat në këtë mënyrë duhet shkonin drejt logjikës së dhënjes së banesave për njerëzit të cilët për numrin e antarëve që familja kishte, jo në përputhje me madhësinë e pronës dëmtuar. Raportimet thonë se aty te pallati i Shëmbur janë 90 familje hapërisht. 30 kanë pranuar, 16 nuk kanë fituar. Çfarë do të thotë që nuk kanë fituar disa familje dhe çfarë bëhet me pjesën tjetër që nuk janë as fitues, as aplikues? Pra 90-a ju jam numrat edhe një herë. Ka 30 familje të cilat janë tashmë në banesat e reja. Ka 30 familje të tjera të cilat janë shpallur fitues, por po presin të mbledhin në shortin. Për të caktuar kush do të jenë banesat e reja që janë në përfundim të sipër të lagjën e re të Smaj. Ka 13 familje të tjera të cilat janë në një proces vërsimi në ditët e fundit të besoj kalojnë në Këshillin Bashkiak të radhës për të vlerësuar me gjasa pozitivisht pasi dokumentacionet këtu janë sakta, i kanë kërcuar së fundi dokumentacionet dhe janë sakta. Ka 3 familje të cilat për arsye që nuk lidhin dot veten me pronën, pra nuk kanë një dokument pronësie mbi objektin, janë skualifikuar, dhe janë 16 familje të cilat nuk kanë rënë dakord, nuk kanë pranuar të aplikojnë. Atëherë çfarë bëhet me këto që janë skualifikuar dhe çfarë bëhet me këta që nuk kanë pranuar të aplikojnë? Ato që janë skualifikuar sipas ligjit kanë drejtën të bëjnë një ankimim, fillimisht administrativ në bashki dhe më pas një ankimim gjyqësor, por ama padyshim që sistemi nuk thotë që automatikisht çdo njeri është fitues, por ka arsye të ndryshme të cilat një person skualifikohet dhe nuk është fitues. Ata të cilët nuk kanë aplikuar, ne jemi në diskutim për të parë një mënyrë se si mund ta zgjidhim këtë problem. Por, mund t'ju them që gjatë vitit 2020 ka pasur lajmërime të rregullta nga këtyre njerëzve dhe sistemi i qëndrëzuar i cili është menaxhuar nga qeveria qendrore është hapur 3 herë, ka pas 3 muaj të caktuar, një në mars të 2020-s, një në gusht të 2020-s dhe një në 3 në dhjetor të 2020-s për t'i dhënë mundësinë çdo personi që kishte probleme me tërmetin që të aplikonte dhe më pas të shërtoi. Njerëzit të cilët kanë zgjedhur që të mos aplikojnë, bëhet shumë e vështirë që ti gjesh mënyra se si ti ofrosh shtëpi një personi i cili nuk mund të pjesë minimale që ta kërkojë. Faleminderit Arbi Mazliku, nën kryetar i Bashkisë së Tiranës. Ecim tej. Dy shqiptar janë ekzekutuar në një atentat mafioz në një lokal në Athinë, ndërsa një grua mbeti e plagosur rënd. Vrasësi veproi i vetëm dhe pas krimit u largua me shpejtësi. Viktimat, sipas policisë greke, ishin përfshirë në trafikun e drogës, në gjëvënje si dhe në disa grabitje. Ky është momenti kur një person i maskuar qëllon në drejtim të dy shqiptarëve duke i lënë të vdekur në vend në një lokal në Athinë. Ndërsa një grua e cila ishte ulur pran tavolinës që ishte shënjestër e atentatit, mbeti e plagosur dhe është në gjendje të rëndë në spital. Policia dyshon se ekzekutimi i 41 vjeçarit Kreshnik Çerçizaj dhe 44 vjeçarit Armando Organja u bë për larje hesapesh. Atentati ndodhi të dielën rreth orës 21:30 pranë sheshit Nea Smyrni. Autori u afrua dhe qëlloi në drejtim të shqiptarëve 6 herë. Pasi kreu krimin, ai u largua nga vendi i ngjarjes me vrap. Kreshnik Çerçizaj ishte me origjinë nga Vlora, ndërsa 44 vjeçari Armando Organja ishte nga Berati. Prej vitesh ata jetonin në Greqi dhe ishin të skeduar nga policia për pjesëmarrje në organizata kriminale, gjobvënje, trafik të lëndëve narkotike dhe grabitje. Hetuesit po punojnë në dy pista hetimi për larje e sapesh dhe për pazare të prishura. Ndërkohë, edhe pse nuk ka asnjë gjurmë nga autori dhe ai ende nuk është identifikuar, dyshohet se vrasësi është gjithashtu një shqiptar.
Mediat greke raportojnë se Armand Organia ishte në dieni për rrezikun që i kanosej. Prej kohësh ai ndryshonte makinat me të cilat lëvizte e po ashtu nuk dilte në zona të panjohura. Me sa duket, dy institucionet e qeverisë flasin me gjuhë të ndryshme. Instituti i Statistikave flet për rënje të prodhimit të qumshit. Ministria e Bujqësisë thot se ky produkt është në të njëjtat nivele. Autoritetet po uan se importet nuk janë rritur dhe fermat e mëdha po shtojnë numrin e krerëve. Instituti i Statistikave raporton se vitin e shkuar u grumbullua 7.4% më pak qumësht lope se sa në vitin 2020, e ardhur kjo si pasoj e rënjës së krerëve vit pas viti. Por Ministria e Bujqësisë i hedh poshtë këto të dhëna zyrtare, duke argumentuar se krerët janë paksuar në fermat e vogla blektorale, por janë rritur në fermat e mëdha, por pa dhënë shifra si ka ndryshuar raporti. Kemi një tendencë normale, do e quaja unë, që numri i krerëve po bie në fermat e vogla. Pra në familjet bujqësore që kanë një ose dy krerë lopë, por në të njëjtën kohë vazhdon të rritet te fermat e mëdha. Dhe ky është një tregus i mirë që në gjykimin ton do të vazhdojë dhe në të ardhmen. Pra e rëndësishme është ne të mos kemi në vlerë absolute rënje të prodhimit. Sipas Ministrisë së Bujqësisë, gjatë këtij viti pati 5840 përfitues nga skema e blegtorisë dhe për të adresuar më tej nevojat e këtij sektori, ai do të jetë fokusi kryesor i mbështetjes edhe për vitin tjetër. Ne do të vazhdojmë të trajtojmë me përparësi, domethënë pesha specifike e mbështetjes do të po vlerësohet që të shkojnë në favor të blegtorisë. Pra, është në vëmendjen tonë maksimale që të ruajmë kuotat e prodhimit. Jo domosdoshmërisht numrin e krerëve. Pra e theksoj e rëndësishme është të sigurojmë sasi prodhimi që plotësojnë nevojat në një mas racionale nevojat tona në vend. Për shqetësimin e ngritur edhe nga deputeti Arjon Braçe për fondet e munguara për të mbuluar me kartat e naftës të gjithë fermerët që kanë aplikuar, Ministria e Linjës shpjegon se nuk mund të jepet më shumë para në këtë drejtim edhe sepse mungon koha. Momentin e fundit është e pamundur të realizosh procedura shtesë. Pra, duhet kohë nevojshme me realizimit të një cikli. Megjithse ju mund t'i keni aplikimet në fakt të bëra, duhet në realizuar procedurat e prokurimit naftës dhe kontrolit fizik teren, që afati fundit vitit nuk të lejon të bësh këtë. Ndërsa për rastet kur fermerët hedhin prodhimin, Ministria e Bujqësisë bën thirrje që ata të fokusohen tek produkti që kërkon tregu. Qeveria në Kosovë po bashkëpunon me forcat e KFOR për heqjen e barikadave në veri. Kryeministri Kurti sqaroi se asnjë tentativë për destabilizimin e vendit nuk do të tolerohet. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti foli sot për situatën në veri duke bërë të qartë se nuk ka asnjë rrugë tjetër veç heqjes së barikadave. KFOR-i ka kërkuar edhe pak kohë prej neve. Pra ne jemi në koordinim, në komunikim të rregull, të vazhdueshëm, intenziv me KFOR-in dhe pa dyshim që nuk do të mund të tolerohen shumë gjatë barrikadet e tilla, por mos harroni që ajo çfarë po bëjnë strukturat ilegale të Serbisë, të shëndruara në banda kriminale tash së fundmi, është fillimi i fazës së fundit të tyre. Kurti komentoi edhe protestën e djeshme të disa serbëve në Jarinj. Ai theksoi se ata që po synojnë të destabilizojnë Kosovën do të dështojnë. Nuk mund të them që bëhet fjalë për protestë civile, atëherë kur ka njerëz të armatosur aty, të cilët dëshirojnë që të kthehet Kosova në vitit 1999 dhe të cilët mbajnë edhe parulla e fotografi të presidentit despotik Putin. Pra, ata të cilët dëshirojnë që Serbia të jetë Rusi, dhe në të njëjtën kohë synojnë që ta destabilizojnë Kosovën, do të dështojnë gjithmonë ashtu siç dështuan edhe dje. Synimi i tyre ishte të hynë në Kosovë, nuk ishin në numër çfarë ata e kishin menduar dhe paralajmëruar, ndërkaq që organet e sigurisë së Republikës së Kosovës dhe forcat ndërkombëtare natyrisht janë kujdesur për sigurinë edhe për paqen. Ndërkohë zëvendës kryeministri Besnik Bislimi deklaroi se kishte një plan ruso-serb që dje të digjej pika kufitare e Jarinjës.
Pavarësisht se policia e Serbisë dje u shfaq duke i ndaluar huliganët që mos ta djegin jarinjën, ky quhet vetëm një akt tërheqjeje nga ana serbe, duke e parë se një gjë e tillë do t'ju dështonte. Siç e ka Serbia aleat Rusinë e Kinën, ne kemi aleat Perëndimin dhe SBA-n. Ata përfaqësojnë agresion. Revista shkencore e Muzeut Historik Kombëtar në Tiranë këtë vit ka në fokus figurën e Fan Nolit. Botimi sjell studime dhe fakte të reja mbi figurën e politikanit dhe shkrimtarit të njohur. E kthyer tashmë në një traditë të përvitshme, revista shkencore me studime muzeologjike është risjell nga Muzeu Historik Kombëtar. Ky botimi kushtohet politikanit, diplomatit e shkrimtarit Fan Noli. A i vjen për herë të parë me fakte të paspuluara më herët që nga marrëdhëniet e tij me mbretin Zog e deri tek shkrimet letrare. Janë marrëdhëniet e fatos e Fan Nolit me mbretin Ahmet Zogun, janë marrëdhëniet e Fan Nolit me regjimin diktatorial në Shqipëri, janë marrëdhëniet e Fan Nolit me ringritjen e kishës ortodokse autoqefale, apo si që janë edhe kontributi ti shumë i madhë në letërsin Shqipe apo dhe në përtimi Shqip. Duke e baras vlerësuar dhe duke e studiuar atë në të gjitha hapsirat e mendimit evropian të kohës në vitet 20, 30, 20 dhe 50. Qëllimi kryesor i revistës shkencore është stimulimi i debateve rreth vlerave dhe kontributeve të Fan Nolit në shoqërinë shqiptare. Kemi dashur të rrokim dhe të japim një figurë të përplotësuar të Fan Nolit në mënyrë të tillë që shqiptarët të kenë një monografi, nëse mund të quajmë të tillë, të kontributit të tij në historinë shqiptare. Për figurat dhe personalitetet të cilët kanë shkruar për Fan Nolin në këtë numër special janë figura shumë të rëndësishme, duke fituar nga profesor doktor Pascal Milo, nga profesor doktor Hamid Kaba, profesor doktor Fatos Tarifa. Revista shkencore është botuar në kuadër të 140 vjetorit të lindjes së Nolit dhe do të jetë në dorë të studiuesve, por edhe studentëve në Bibliotekën Kombëtare, në Muzeun Historik dhe së shpejti edhe në libraritë e qytetit. Kaq me edicionin qendror të lajmeve për sot e hënë 19 dhjetor. Ju uroj një mbrëmje të këndshme.